Sekretari Amerikan i Shtetit Antony Blinken tha se Rusia po shtyp dhe në mënyrë sistematike po i mbyll gojën shoqërisë civile në vend. Qeverit që kryejnë mizuri jashtë vendit ka të ngjarë gjithashtu të shkelin të drejtat e njeriut në vendin e tyre, dhe kjo është pikërisht ajo që po bën Rusia. Qeveria ruse mban tashmë më shumë se 500 të burgosur politik. Në janar ajo shkatroi grupin e Helsinkit të Moskës, një prej organizatave të fundit të drejtave të njeriut që lejohej të funksiononte në këtë vend. Shtypja sistematike e zërave të pavarur nga qeveria, shtypja shoqërisë civile ruse, e bën punën e raportuesit special për drejtat e njeriut në vend edhe më të rëndësishme. Gjatë fjalimit të tij me video për Këshillin e të Drejtave të Njeriut në Gjenevë, Sekretari Blinken tha se ky organizëm ka luajtur një rol vendimtar për të hedhur dritë mbi abuzimet e tmerrshme dhe të vazhdueshme të Moskës në Ukrainë. Ai solli në vëmendje krijimin e Komisionit të Pavarur Ndërkombëtar që po heton krimet e kryera në këtë vend. The COI's first report in October concluded that Russia has committed war crimes. Raporti i parë i Komisionit dal në tetor arriti në përfundimin se Rusia ka kryer krime lufte dhe shkelje të ligjeve ndërkombëtare që rregullojnë sjelljen gjatë konflikteve të armatosura. Për sa kohë që Rusia vazhdon të luftojë, Komisioni duhet të vazhdojë të dokumentojë abuzimet të tilla, duke ofruar të dhëna të paanshme të asaj që po ndodh, e duke krijuar një bazë për përpjekjet brenda vendit dhe ato ndërkombëtare që autorët mbahen përgjegjës. Kryediplomati amerikan ngriti gjithashtu shqetësime mbi gjendjen e të drejtave të njeriut në Afganistan, Iran dhe Kinë. Sipas gjetjeve të një raporti të OKB-s publikuar vitin e kaluar, ndalimi ujgurve dhe pjesëtarëve të komuniteteve të tjera myslimane nga Kina mund të përbëjnë krime kundër njerëzimit. Organizata po shqyrton mundësinë ndërmarrjes veprimeve të mëtejshme në Këshill për të rritur kontrollin ndaj Pekinit, por ky i fundit i ka hedhur poshtë akuzat për abuzime. We remain gravely concerned about the ongoing genocide and crimes against humanity that China is committing against Muslim Uyghurs. Ne mbetemi jashtëzakonisht të shqetësuar për gjenocidin e vazhdueshëm dhe krimet kundër njerëzimit që Kina po kryen kundër ujgurëve musliman dhe anëtarëve të tjerë të grupeve minoritare në Xinjiang. Raporti i lëshuar vitin e kaluar nga zyra e Komisionerit të Lartë për të Drejtat e Njeriut pohoi abuzime serioze të kryera nga Kina, sikurse zhveshja në shkallë të gjerë e anëtarëve të komunitetit ujgur dhe komuniteteve të tjera kryesisht muslimane nga e drejta e tyre për liri. Po kështu ka akuzat besueshme për torturë, dhunë seksuale e dhunë me bazë gjinore. Shtetet e Bashkuara u rikthyen në Këshillin e të Drejtave të Njeriut të OKB-s, një organizëm me 47 vende vitin e kaluar, pasi ish presidenti Donald Trump vendosi të largojë Washingtonin nga Këshilli për shkak të dyshimeve për qëndrime kundër Izraelit. Këshilli, ku Kina dhe vendet autokrate po fitojnë ndikim, është i vetmi organ ndërqeveritar që mbron të drejtat e njeriut në mbar botën dhe gëzon kompetenca për të nisur hetime ndërkombëtare.